Partia... Vetëm sot kam takuar fix 223 persona. Janë 65 antarët e këshillit, kandidatët për antarët e këshillave të bashkive, janë deputetët, kryesia, antarët e këshillit kombëtar që kanë ngelur, që s'kanë shkuar nga pjesa tjetër, dhe shtabi im elektoral. 222 veta. E disa më duhen 100 spartan. 100 spartan të vendosur për ta kryer këtë fushatë elektorale. Këtë fushatë, mirë them, këtë fushatë elektorale.